Të nderuar të pranishëm, shok, bashkëveprimtar, kushtar, të nderuar mysafir dhe shok të ardhur nga lart e nga vendlindja e Bajrushit. Mos ishte Bajrushi, me siguri që edhe shokët e ti nuk do të ekziston të jasë lëvizja populore e Kosovës. Të mos ishte lëvizja populore e Kosovës, nuk do të ishin ose nuk do të kryoshen edhe tre ushtri qëllimtare të kosë më të re të popullit shqiptar, të cilët u paraqitën si më të sukseshmet e shekullit. Mos ishte UÇK-ja, nuk do t'ishen as luftarët, as invalidët e luftës. Pra, lavdia i takon Bajrushit me shok, i takon LPK-s me gjithë strukturat e saj, mandej i takon UÇK-s bashk me udhëheqësin e saj dhe gjithë ushtarve që edhe sot qëndrojnë nga ditu përballë kryqëzimtari i vërtetësit, i cili luante rolin dhe luan rolin e frymëzuesit ton për të arritur dhe të realizojmë amanetin e çështjes tonë madhore, çështjes kombë. Me këtë rast do t'u ftoj krahun e ti, të gjeneratës së ti, bashkëveprimtarin e ti, familjarin e Ismet Jasharit, Xhem Jasharin, që të mbaj një minutë heshtje për veprimtarin dhe pishtarin e atë dheut. Shumë më nderu me familja Gjemajdi, vite Bajrushit, të nderuar pranishëm, të nderuar i dajt, Fazli Veliu, bashkëveprimtari ngushtë i Bajrush Gjemajdit, njëherit edhe kryetari i shoqatës veteranëve të luftës, të nderuar bashkëveprimtar, bashkëluftetar, invalid të luftës, sot përkujtojmë përvjetorin e Bajrush Gjemajdit, i cili ishte një ndër aktivistët më shquar qish në orët e para të lëvizjes popullore për Republikën e Kosovës. Të folsh për Bajrushin, çdo fjalë që të ndoja që të thoj, do të qenë të pakta për veprën, punën që e ka bënë. Vjen mirë edhe fatmirë e ceki, po mos kishin qenën Bajrushi dhe shokët e tij, nuk do të kishmi edhe devizet e mavoshme që u bën, që u formun ushtri shqiptare, Kosovës, Luginës, Preshevës, po edhe këtu. Andaj të nderuar më sa gjasmi shumë, juftoj që të mbajmë një minutë heshtje për këtë kolos të madh të shqiptarisë. Lavdi! Lavdi! Bashkëmendimtar dhe bashkëveprimtar, Bajrushi diti të respektoj edhe hierarkin e asaj që quaj lëvizje, që luajti rolin e promotorit të gjitha ngjarjeve më të reja të kohës sonë dhe të historisë tonë më të re kombëtare. Ai që udhëheqi një dekadë të tërë ishte Fazli Veliu, dhe unë do të ftoj atë të evokoj kujtime për jetën dhe veprën e Bajrushit si shok, si bashkëveprimtar dhe si udhëheqës i tij. Shumë e nderuar familja e dëshmorë televizjes, Bajrush Gjemajdi, shumë e nderuara familja e gjërë Gjemajdi, shumë të nderuar bashkëveprimtar
të Bajrim Gjemalit dhe të gjithë atyre të cilë ishin, të cilët ishin në vijën e parë të frontit, këtu edhe kudo. Shumë të nderuar bashkëluftëtarë, të krijuar në kushtet dhe rrethonat e këtushme, por me qendër tek jasharat legendar dhe tek dukagjini e gjitha vizet shqiptare. Të mbështetur në programin e lëvizjes popullore të Kosovës me paraasit e saj thelmeluesit Jusuf Gërvallën, Kadri Zekën, Bardhosh Gërvallën dhe shumë të tjerë të cilët ishin të përcaktuar për qeshen e Adheut si një e të pandar. Të nderuar Dibran, përfaqësues të komunës dhe më gjërë, të nderuara familje të ardhura nga Kërçova, nga Detova, Shkupi dhe gjitha vise shqiptare, duke marë pjesë kryesore të nismave televizijës në Gjermani, në Minhen, në Zvicër, Lucern, Ciri, Gjenevë, në Shqipëri, Durrës e Kavaj e në vise tjera, si pas programit të Kadri Zekës, të viseve që i kishin lanë të tjerët, tanët, amanet nga Ilirë Dardanët. Në këtë vend, lindi dhe urrit Bajrushi me trimërzim duke qarë gjitha rrethime që u paraqiten ati dhe familjes e ti, duke i përballuar, po njëkohësisht duke siguruar dhe jetesën e këtyre antarëve që sot i kemi dinjitos të na presë në këtë mënyrë, në këtë vend ku dergjet babai i tyre, atje në Gjermani. A ishin ndër celulet e para, kur ato ishin të ndaluara nga ish Jugoslavia, nga UDB-ja dhe nga bashkëpunëtorët e saj. Ishte në mersin tonë në ngritjen e flamurit, atje ku nuk lejoj të ngritet. Ishte në mersin tonë në mbrojtjen e vlezërve Gërvallë dhe Kadri Zekës, kur të tjerit dëshëronen të athyrin edhe epitafet, po edhe të është varrosin edhe eshtrat e tyre. Ishte në momentet kër ne krijuam fondin Vezilja Thret dhe kontribuoj bindshëm për atë. Ishte atëhere në shpërndarën e zërit Kosovës dhe lajmëtarit të lirisë, që ishin busola e jonë për shërim dhe bashkim kontar. Ishin kudo kur nuk mund të ishte dot se cili, duke bërë një veprimtari të thellë ilegale për të kthyer në Adheun për të bërë atë realitet. Ai pati fatin, si kurse ne, të ngritin gjenerata të reja, gjenerata të fuqishme të betimit të madh televizjes popullore të Kosovës, që më në fund të krijuan ushtrinë shërimtare të Kosovës, u që pa më dhënë dhe ushtrinë shërimtare kombëtare këtu. Ai pati fatin të lënë pas gjeneratat që i dolin Zot Kumanovës dhe më që familjen e shëndosh të ti, që edhe sot e kësaj dite bartë kujtime së bashku me ne për gjeneratat e reja të mënyrës e si bëhat Adheu, kur nuk mund të mendoj dikur se mund të bëhat Adheu. Juve ju kemi pasur gjithë një bashkë dhe ju dëshrojmë të jeni bashkë. Flamuri ju prinë këtu dhe ju prinë edhe të gjithë ata të cilët nga kurora e familjes, kurora e Lëvizjes Popullore të Kosovës, kurora e UÇK-s, e 6 brigadave, kurora e shoqatë veteranëve të luftës, që ndrojnë jo vetëm këtu gati të para kësaj figure të ndryshme të kësaj jane, por edhe të gatshëm për të bërë realitet programin e tij dhe të veprojmë ashtu si zdeshi ai. Mbasi duke vepruar ashtu, ai mbetet i gjallë për gjithmonë në mesin e të gjallëve, ndërsa ne duhet i kryjmë detyrat deri në fund që ne ka lanë ai me të gjithë të tjerët të përkushturit, të përbeturit, në dhe, në flamur dhe kom shqiptar. E kemi detyrën ta tregojmë se ne vim nga një mes ku është Jusufi, Kadriu dhe Bardhoshi. Vim nga ana Dukagjinit, po ashtu ku janë ata. Vim nga ana e Gjilanit, po ashtu ku ka qenë Kadri Zeka me shok. Vim nga gjitha anët për të ardhur këtu te ti, nderuari Bajrush, që bëre figurën
e ndryshme tonë në mesin tonë këtu, edhe i dhe një frymëzim, edhe ismet të jasharit dhe beqin limanit, i dhe frymëzim të lartë edhe Mujdin Aliut, baba i të cilit ndodhe këtu, edhe Burim Hysenit, baba i të cilit ndodhe këtu, dhe të gjithë prindve të devotshëm të kësajane, shoqeve të tyre të cilat i lanë edhe kurorat përgjithshmëra për të bo kurora e përgjithshme a dheu shqiptarë. E kemi besimin të ju se nga kjo këtë vend do të vazhdojmë të nderojmë këtë figurë dhe gjitha figurat e lëbizit dhe UÇK-s edhe në mërgjim që e kemi në programin tonë duke shkuar atje ku ka vepruar Baresh Gjemaili, duke vazhduar në Stuttgart për të nderuar tri figurat atje ku ka ndergjur dhe imi mbledhur të gjithë për të nderuar në gjitha kohët. Do të shkojmë edhe në Belgjik, por edhe në Shqipëri dhe Skandinavi, që të bëhemi bashkë, si mbas një programi që tani në thotë të fundit e ka iniciuar një djalë nga Podujeva, që quhet Balon Murati, dhe që vazhdon në Shqipëri dhe të ne, për ta bërë edhe njëherë mërgatën aktive në gjitha nivellit, për të bërë një e të pandarë gjithë forcën tonë, sepse një familje, po që se nuk u bashkua, nuk mund të jetë e shëndosh, pra dhe kombi ynë pa u bashkuar, nuk mund të jetë në nivellin e durë. Jemi të gatshëm, të dalim sot, të gjithë atyre që janë në mbrojtje sot për sot, të qeshtë dhe kombi tonë në Maltëzi, në Janin, në Preshev, në Anën Tuaj, në Mërgim dhe kudo. Të mos guxoj kush të prek qenjen shqiptare, flamën shqiptare, trojën shqiptare, sepse do ta pësojnë më keq se sa e kanë pësuar dhe do të kthehen nga kanar në kanar Magdan e në Karpate e më larkë. Sepse ne nga trojët tona s'kemi se të largohemi. I kemi ashtu që me ka urdhëruar natyra dhe Zoti, dhe Zoti do të dalim gjithmonë. Të jetoj vepra dhe jeta e Baresh Gjemailit dhe gjithë të rëndëve të tjerë, të vëvizës dhe të UÇK-s, të jetoj populli Kumanovës, të jetoj kombi e flamuri shqiptarë. Lavdi! Lavdi! Pasuri kolektive e gjithë shqiptarëve është atë dheu. Pasuri kolektive e individit është sërisht atë dheu. Por ka edhe një pasuri tjetër individi. Pasuria e familjes. Dhe Bajrushi la amanet djemt këti atë dheu për të ndjekur gjurmët e ti. Unë do të ftoj një nga antarët, një nga djemët e ti, për të thonë dy fjalë të pranishmëve të cilët nderojnë sot figurën e ti, figurën e Bajrushit. Shumë të nderuara familje të dëshmorëve, invalidë të luftës, veteran, ushtar, atdhetar, bashkëveprimtar dhe gjithë ju musafirë që keni ardhur për të na nderuar sot në ditën e nderimit dhe përkujtimit të prindit ton, babait ton, shokut tuaj, bashkëveprimtarit tuaj. Është një gjë për t'u krenuar kur shef që shokët e babait e vazhdojnë amanetin e tij duke na mbështetur në çdo kohë. Unë e ndi vetën krenar bashkë me familjen, sepse duke përkujtuar veprimtarët, adhëtarët, dëshmorët, ne kemi nderuar vetë vetën, sepse janë po të njëti këta njerës që sakrifikuan gjithë shka nga vetë vetja dhe shkuan deri në vetë mohim, në vetë flihim, që ne gjeneratet e reja të kemi një, të kemi ditë më të mira, të kemi një shpresë, një optimizëm për të ardhë. Dhe neve gjithë së bashku në mbetet që amanetin e tyre të aqojmë në vend. Edhe njerë, më lejonit ju falimdrojt të gjithë musafirve të ardhën nga Kosova,
nga Kërshova, nga Dibra, Gostivari, Tetova, Shkupi dhe më gjë. Faleminderit, lavdi të gjithë dëshmorëve, lavdi gjithë veprimtarëve të kombit. Të nderuar të pranishëm, kjo botë është e përkohshme, bota tjetër është e përjetshme. Dhe asaj bote, sot të përjetshme zbot i bashkëngjitet edhe një bashkëveprimtar ynë, edhe një ushtar i ushtrisë çlirimtare kombëtare, edhe një njeri i cili fali gjithçka për të ardhmen e gjeneratës që pason. Bëhet fjalë për Sevdail Halilin, i cili ka ndërruar jetë, dhe unë njoftoj, e njoftoj nga ky vend që së bashku të marrim pjesë në varrimin e tij, që do të thotë ko është përcaktuar e varrimit pasi qindis, nga se ka qenë më herët të bëhet ceremonia dhe rituali i varrimit të tij, por presin një antar të familjes tyre nga jashtë të vi dhe na bashkëngjitet. Kështu që me këtë informacion unë do të përmbyll këtë përvjetor përkujtimor kushtuar Bajrush Gjemailit dhe njëkohësisht ju falënderoj të gjithve pjesëmarrësve, ushtarve të ardhur nga Araçina, kryesuar me Barutin, të ardhurve nga Dibra, kryesuar nga i pari i Dibrës Lata, kryesuar të gjithë pjesëmarrësve të tjerë dhe gjithë atdhetarve të cilët nderojnë familjen, vehten dhe Bajrushin me këtë rast. Tani ftoj tre përfaqësuesit e shoqatës veteranëve të luftës të vendosin kurorën bashkë me familjen dhe kurora e cila është nëmër Televizijës Popullore të Kosovës. Patriotëve e luftarëve të historisë tonë kombëtare. Patronë.
Sure.